Të gjithë duhet jemi pak gentleman me që ka ndodhur disa gjëra në lidhje me fëmrat periudhën e kaluar. Fëmrave duhet të kërkojmë ndjesë sikur kemi të drejtë. Respekti im është, unë di të kërkoj ndjesë për këdo, dhe aq më tepër për fëmrat, sepse në rinin time, të gjitha fëmrat që më janë marrëfuar mua, kur kisha dhe kaçurrela, po kur kisha dhe parat, kanë pirë më shumë ujë, kanë pirë më shumë uiski ose pije të mira se sa ujë. Faleminderit.